Oh, c'è anche io. Përshëndetje. Mendoj që ju nuk po më pëlqeni. E po prit për informacionet e tjera, unë jam një akrep, mos u mundo të vish deri këtu. Asgjë nuk do të të lëndoj, vetëm disa nga ne janë të rrezikshëm. Janë 700 lloje të akrepëve që ju duhet t'i dini. E po faktikisht ne jetojmë në të gjithë botën. Ne na pëlqejnë vendet e nxehta, por disa akrepa në fakt jetojnë në dëbor. Por ata duken si butallenj, por nejse gjithsesi. Dhe ju ndoshta e dini, gjatë ditës ne fshihemi në përgjethe dhe qëndrojmë aty. Ne jemi krijesa drite. Ne punojmë ditën dhe natën gjithashtu. Ne kërkojmë për ushqim, unë përdor këtë duar të mëdha. Unë kam zgjidhje tjetër, nësë ushqimi largohet, jam i detyruar ta bëj vetë. Dhe ne kemi bish të gjatë si gjilpër, por atë ne përdorim vetëm kur jemi në rrezik. Ne gjithashtu kemi shtrëngim të fortë, sepse kjo është si një mburoj e jona normalisht. Thjesht po ja them, dhe tani nëse s'kam ndonjë gjë tjetër për t'ju treguar. Në fakt, akoma s'ju kam treguar, por akrepët preferojnë të jetojnë të vetëm. Dhe tani largu dhe më lër të qetë, më kuptuat? Yeah.